Vend pa kontroll s'm kanë dhënë. Ajo që më shqetësoi ishte tjetër gjë, se unë kështu, kështu, s'kam gjë me mshef, po sikur isha ndaj, po vë. Vinë e thot, i kanë ra ziles një orë, zyzë, bla bla bla, po për përën ta nuk e ka hap. Dhe nuk e di ma ka kënë men, as ka kënë. Bjerën ta më bëjnë vrejtje. Dy vrejtje rrezik me të këtu i men. Dhe tjetër kanë me po prep. Po do më kapin po për Zotin e madh. I tash si kenë sonte më po. E di jo Vesare, për Zotin po. Se kur të fillojnë që shtonë dinë edhe ti, pse në është ai ditë zona. Janë të fillu po me bo ato vrejtje, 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 vrejtje. Ua Visar, po amon pro faktike se unë nuk e thej, domethënë, s'më po dalë më, po se s'jam fëmijë 2 vjeç me thy arrest në shtëpi, sa ishte shumë gjest i udhë me thy, budallaki. Qa një muj? O, kusha, jena në ndjeshme, da, mos e ba shaka të kusin. Po, tash me ligjet e reja, kanë drejt me të plasë, o isha në live ishte më, po, si ku isha të fol me Bela Blerina, isha 4 vjet në Fiber. Edhe, mbroftë t'i lumi zët në rrejsha, si kur isha ishte o vëlla, vetëm kur ka nëna Belera zilës, tash janë ata, sa ta vinë, hin derë në derë, hin, ashtu, unë isha si kur isha i tonë, e kisha dhe i gjonë të Belera. Është sa i kam pasë të, e kam zgjidh trupin qështu. Kam fut telefonin se s'do më ma zonë të policia, kam fut një aty në njëstek. Me që kur, se më thënë pak, kena thënë, mos lëviz, kena kontrol. Cep pen cep kontrol, cep pen cep, veç që tonë, dhe më thënë, në s'di zonë, a dhe fakt, ka je. Mm -mm. Ja, me pa pa zonë telefonin, a ja pjata e thënë. Ku ankohesh, o kusho? Ku ankohesh, o vlla? A, seriozisht e ke? Po, po, telefona këna bo, telefona. Qa me bo? Po i telefon tjetër punë, sa ta së shumë më. Kontrol, po, mandat. E, privata nuk e din ndoshta. E, jo, ke gabim. E nuk ke... Jo, pasha familjen është shumë largë. Ti që tha mas pikturës, shumë largë, është... Telefonin e zi, iPhone i zi, e këtë kam për punë, dhe më ma zonë, këtë më fikon. Shiko, o, kushët ti që tha kontrol po mandat. Në momentin që hina rrë shtëpie sot me ligjet e reja që pranon me marr ai njeriu që të pranon do të thonë me të marr familjar tua, ti vetë në shtëpi tona apo diçka, do të me firmos që kanë të drejtë me të bë pas si lloj mandatit 24 herë në ditë, 130 herë në ditë kontroll. Kontroll imsish, mundet me ta këtu shtëpi me ligj so herë duhet, nuk ka ma se dikur për shembull duhet mandat me hinë. Nuk ka ma se dikur, nuk ka nevojë ma se na firmosin vetë, jena e autorizon vetë. Shumë shkon një shakët po dalë, ka dalë. Nuk ma rruhet ko. E më kushem tre hapa për atë tanëve. Mos dukem që shto budall, po përsha Zotën tre hapa për atë tanëve jam. Beso mu. Më kanë ardhë natë, e kam pasën derë, e vetëm e kam lëshu. Rrëtan e delin qative. Më prit të dy syme, i se. E, po s'ba me folë, sa i ka natën e mirë. Pasha familjen jo më lodhni më. E i këse jo të me... Ku jeni o? Kërcej më ku. Haj, çe do bëm? Çe do bëm? Tu kërcyr. Kena bëj çik, kena bëj çik lekun letër, po mos i vere, a mirë. Po pse ka kanë herë leku drun? Po, or, kështu thojnë. Ja pyeti gjithë, shiku të thojnë po. Çe e ka herë lek por s'do të sa ishin çfarë ishin? Do me çfarë çfarë leku, dhe euro leko. Në me pa lek kështu. Po po çfarë të më thënë në son po? Ti? Po i po ato të vërteta ti. Aha. Unë po të kallzoj 1 milion euro të sot. Një, të më thonë, totë. Seriozisht? Po, po i po ato të vërteta ti. Okej, fillojmë. Okej, fillojmë. Kjo është e vërtet. A o i zeqe? Shifi mirë. Po po, 20.000 lekë, po. Okej. Qa është kjo? Ata ata 2000 euro në krejtë, po, tash më po, dhe shi. Pritë vlla, ua. Okej, vazhdo. Janë të vërteta. Po. Ka që pra, a the po. Letën. So, po, I fuske çanta kush. Tani, ja, ja, ja. A the po, mjafton që besove. Shumë faleminderit që besove. Je gjigant je. Jo, të besova, valla, sa ato ishin tjera A the po, më, a tha po, më. Unë i thash janë të vërteta po, tha. Ti fusëm çantë kush ose na grabitën. Na vravën, mbyllë derën, mbyllë derën se na fut. Do të vrasim unë tash herë. Ai nuk kanë intereson janë të vërteta ajo se mos i të ma futën biznes, kështu se nuk jam të i kontrollu fort, mos më nësëm rrajt e mu ka zonë të falsë. Jo, kusho. S'bën fjalë. Po, jo, që ta dish, edhe që se po, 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 vetën, një mu. Që se më të blejnë të te, po. Më të shritë, jo. Si sheku. Ri, ri se na vodhën, mbyllë derën, mbyllë derën. Do të vras unë. Mbyllë derën, mbyllë se na duhen. Mbyllë se janë lekër, se nuk janë nuk janë kështu, a kupton, janë lekër ti, janë lek. Qa thu ti e vlla, për 3 vjet që s'kam hyn TikTok me loz me kushën, që kam bo? A duhet me bo lek ajo? Ja dhe kushë do na gjujnë ai gjë me loz tani me dënime, do bëjmë prap lek. Normale leku ke leku shkon. Ka me gjujt ty më shakti qenë ke milioner, më gjujt e murë. Po mirë më kushë tani leku ke leku shkon. Nëse më gjujt e murë, shakti qenë ke milioner. Ok. A do me i po tani një milion euro? So? Po. Jo, unë do t'i shoh.